Pas hekurave ku qëndron për 4 ditësh, Fadil Kasemi, autori i vrasjes së ish-gruas së tij, ngjarje kjo ndodhur në zonën e Xhamlikut në kryeqytet, kërkon përsëritje e drejtësisë për herë të dytë. 2 vite më parë kjo manovër rezultoi suksesshme, por nuk mund të themi të njëjtën gjë këtë herë. Ai rrezikon burgimin e përjetshëm me akuzat e ngritura nga prokuroria, si vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, rrëmbim personi dhe armbajtje pa leje. 53 vjeçari së bashku me avokatin e tij i kanë thënë hetuesve se krimi ka ndodhur në kushtet e tronditjes së thellë psikike. Ky element, sipas avokatit, kërkohet të shqyrtohet në të ardhmen nga trupa gjyqësore, në relator Frank Prendi. Nëse gjykata do të pranojë kërkesën e të panderit për një ekspertizë psikike, atëherë ka gjasa që vrasësi gjyqtarës së Shkodrës mund t'i shpëtojë burgut për jetë. Por me ndryshimet e reja të kodit të procedurës penale, të hyra në fuqi me datë 1 gusht të këtij viti, i panderi nuk përfiton gjykimin e shkurtuar. Me të njëjtën kartë, Kasemi ka luajtur edhe 2 vite më parë, ngjarje kjo ndodhur në korrik të 2015-s. Ai tentoi të qëllonte me armë ish bashortin e tij, Fildes Hafizi, por mbeti në tentativë pasi ishin fëmijët e çiftit ata që ndërhyjnë për qetësimin e situatës. Deri në këtë fazë të hetimit, organi akuzues thekson se në të dy rastet i burgosuri ka pasur si motiv për vrasjen e Hafizit xhelozinë. Konfliktet në familje lidhen me kërkesën e divorcit që ndjera i kishte kërkuar Kasemit. Ky i fundit kishte shitur një apartament rreth 4 vite më parë dhe parat sipas prokurisë i kishte luajtur në kumar. Nëna dy fëmijëve ishte detyruar të merrte një banesë me qira afër zonës së Xhamlikut ku kishte jetuar edhe më herët.